Rallët e gjata të makinave të cilat presin të kryen procesin e kolaudimit është një problematik që televizioni Adrianet vijon të asil në fokus. Si pas drejtuesve të automjeteve, rallët e gjata do të shmangeshin lehtësisht nëse shteti do t'ja jepte këtë detyrë jo vetëm një kompanije private, duke monopolizuar shërbimin, por edhe të tjerave. Kjo do të sillte lehtësi dhe do të shmangte proceset aq burokratike. Sot, kamera Adrianet ju drejtua një numër drejtuesish automjetesh për të marrë përshtypjet që i ka lënë kryerja e procesit të fundit të kolaudimit dhe nëse do të ishte më mirë që prokurorët e këtij procesi të kishin akses dhe në pika të tjera. Patjetër, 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 po, më shumë do ishte. A do e lehtësonte domethënë? Patjetër. Ka shumë burokraci rrallë. A do të ishte mirë të ishte edhe një pikë tjetër ku mund të bëhej ky proces? Absolutisht, po. Dhe sidomos ndryshonin çka fytyrat janë ngop me lekë do të na fusin. Afrimi i datës së kryerjes së këtij procesi për automjetet që qytetarët kanë është një tmerr i vërtetë, sepse të vetmet gjë që i presin janë rradhët e gjata, vonesat, procesi burokratike dhe frika se atë ditë portofoli i tyre duhet të jetë i mbushur me para, përndryshe do të duhet të rikthehen përsëri për të mbaruar punë.